Silur, silur, bortin jeter, ty t'ka bekua penia, Zoti është një zbohet tjetër, e ka thonë dhe njerëzia. Zoti është një zbohet tjetër, e ka thonë dhe njerëzia. Ndodha asnjëherë në pastel, kështu që
Ju përgëzojm, ishit mrekullueshëm, mirë se vjen Gentian. Mirë se gjeta. Mirë se gjetëm. Kënaqësit ju kemi sot në pastel. Përshëndetje Djema, mirë se erdhët edhe ju. Një super atmosferë Gentian, tamam njerëzit që janë tani duke agjëruar në Ramazan, besoj edhe kënga dhe performanca ishte e tillë, kemi pas nevojë pak për atmosferë. Absolutisht. Do të thënë nga gjithë kjo zhurm, tani ram qetësi dhe po ndjem tamam që ulëm kështu. Jemi në rregull. Sigurisht ju urojmë mirëseardhje gjithë shikuesve të emisionit Pastel. Jemi edhe sot bashku siç do ditë tjetër kuptohet për të sjellë të reja të fundit dhe sot ekskluzivisht nga Kosova vjen Gentian Gujani, shoqëruar besnikrisht tani një jetë të tërë nga grupi Akord, me të cilët do zhvillojmë bisedë dhe gjithashtu deri në fund të këtij episodi do kemi super po super performanca, kështu që nuk guxoni të largoni nga ekrani i televizionit 21. Gentian, mirë se vjen, kënaqësi të kemi pas një kohe të gjatë në fakt nga vizita e fundit që ishe dhe sot vjen bashkë me grupin. Faleminderit shumë dhe kënaqësi. Është kënaqësi edhe për mua, Flora. Faleminderit shumë që televizioni i Stenin në Maqedoni gjithmonë i ka dyrë të hapura për ne. Spari shfrytëzërastin gjithë besimtarëve musliman të uroj muajin e shenjtë Ramazanit, agjërim të lehtë, edhe po shpresoj që sadopak sot kemi me jaktu me muzikë që gjysa për tyre ka të bëjë edhe me direkt me Ramazanin. Me Ramazanin, me Bajramin, tamam. unë me gjenë se po e këndonin Bajramin e përmendin, thash, po sikur të bëjmë një super organizim për Bajram këshu me këngë. E vërtet, po pse jo? Mund ta bëjmë Gentian? Patjetër. Ta festojmë edhe Bajramin bashkë. Gjithashtu si shoqërues vazhdimisht i ahenjëve të ndryshme mbrëmjeve vjen edhe sot për herë të parë në Pastel me shumë kënaqësi, është Shaban Jetishi, mirë se vjen Shaban. Faleminderit. Dhe faleminderit shumë që shoqërove Gentianin edhe në këtë performancë deri në fund edhe në performancat tjera. Faleminderit ju, faleminderit. Atëherë unë me qenë se e përmenda që Gentiani është tashmë një jetë të tërë me grupin Akord, dua të di si nisi bashkëpunimi juaj Gentian dhe sa ku ka realisht që funksiononi së bashku në mbrëmje, në dasma, në ahenqet ndryshme? Po, grupin Akord e kam krijuar unë vetë në vitin 2010. Do të thotë ka rrëdhë 12 vite që ekziston emri grupit Akord. Ko pas kohë ka pas shumë antarë që jenë larguar e në afruar, mirë po gjithmonë... Si që ndodhë në shumë grupe. Si që ndodhë në shumë grupe, mirë po gjithmonë profesionistët e vërtete kanë pas vendin në grupin tonë. Edhe tani me këtë formacion që jemi, që disa vite, jam shumë i lumtur. Me këtë formacion që jeni mund ta mundni edhe Realin. Real është shumë i fortë, po Barcelonën po. A mund të përshëndesim edhe punat të prezantojmë si gjuhën edhe ata, me qenë se i kemi sot. Patjetër, po filloj prej më të madhit me vjet, është Besiani, Besian Vula me klarinet dhe saksofon, është Orland Lota me synthesizer dhe Besfort Rama me bateri. Shumë bukur, okay. Sa vite ka që jeni kështu një dream team? Sot në emision kam vendosë mu vesh të zi. Po e shofë në fakt, dhe shumë bukur po duke në zi. Ka një arsy apo jo? Jo, s'ka, nuk ka një arsy, po sigurisht e zeza del bukur në televizion. E zeza e rima mirë. Dakor, atër, dim që jeni tandem të thuaj se i pandar në përmbrënje, mbrëmje Shabani dhe Gentiani, ka momente kur nuk jeni bashkë ose në për organizime? Atë foli unë. Po ka momente, zakonisht në për këto lokale që jenë matë vogla, tavernat, ku do që këndojmë, edhe nuk ka vend për 5 vetë, zakonisht shkojmë 2 ose 3 antarë, në diaspor zakonisht shpesh shkoj edhe vetëm pas njërin, shpesh shkojmë gjithë grumull, varësisht prej kushteve që shë janë. Mirë po kërësisht të ndojmë që gjithmonë të jemi bashkë edhe të shkojmë bashkë, sepse sa ma tepër që përfojmë bashkë, aqë ma tepër kemi kualitet ma të marë. Pajtojmë. Po, atë nga të regoj Shabani, sa ku ka që është kyqër temi me grupin Akord dhe si e këndjer vetën temi, si e pritur nga grupi, si dhe ta përshkruaj e rukëtimin tëndë? Unë me gjentin me stafin i minjoft maheret, me gjentin gati jemi si gjenerat, edhe ta shë kemi fillu i kod shkurt. Ka një vjetë e disa mujë që shështë e kunga, që Shabani është pjesë e grupë. Shpresoj të nashkoj mirë, i shala kemë shëndetin mas pare, edhe të mirë të vinë
Nuk e dyshoj asaj. Avash, avash. Po. Gentian, në bisedën e fundit kur të kishim në Pastel kemi folur pak a shumë edhe për dasma, sepse gjithsesi kjo muzikë e bukur gjithmonë na asocion në ato mbledhit familjare, dasmat e ne shqiptarët kemi dëshirë që dasmat ta kallim fare, ta vdesim fare. Dua të di për këtë vit cilat janë pritshmëritë tuaja, meqense ne vitin e kaluar kur u takuam nuk ishte realisht dasma, ishte numri shumë i kufizuar. Bile edhe bënim batuta për numrin e kufizuar që u dha. Në jo, tash janë liruar të gjitha, edhe në Maqedoni, edhe në Kosovë, edhe dasmat me kismet Zotit do të mbahen. E kemi po thuaj se... Sa jeni të rezervuar për këtë sezon, beso jeni full, po, jo, nuk është edhe aq shumë full, ka prap datat lira, kështu që t'japim hapsirë edhe, edhe publikën. Ok, gjithë të gjitha ta që po nashojim të jo. Se me thonë full të ta që më thirë, në që kemi edhe pak datat lira, për shkak të edhe situatës kam pas edhe njerëz të frikë se çka po ndodh. Është vërtet. Tash situatën e fundit. Është me rezerva. Janë me rezerva, mirë po shihet që s'do të ndodh asgjë dhe ne do të vazhdojmë jetën prap. Dasma do të vazhdojnë, mramjet, të henxhe të gjitha. Njerëzit do të martohen. Njerëzit do të martohen, e vërtet, e vërtet. Gentian, kam një pyetje shumë serioze në lidhje me grupin. Tani dim nga ato që dëgjojmë humoret e gojëdhënat të gjitha këto që Gjakovarët janë shumë lokalista. A është kjo një, si them, një pikë kyçe që ai që do të bëhet ose një kusht, le të themi, ai që do të bëhet pjesë e grupit Akord ti e Gjakovar? Po, jo asnjëherë. A di pse? Tani po apo jo? Jo asnjëherë. Ç'ishte kjo përgjigje? Po, e mora përgjigjen. Përgjigjen e mora. E kuptoj. E, po muzika që kultivojmë ne, është shumë e vështirë për dikon një qytetit tjetër që të përshtatet me ne. Për ato dhe nuk ko qemi lokalista, do të gjithin i Gjakovarë? Po të gjithin i Gjakovarë, gjithë. Edhe hapsira për kolegë tonë, na kemi shumë shok kolegë në për gjitha qytetet, edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, mirë po shumë shpesh kongë që na i bojmë, shumica për tërë nuk i dinë. Për që ato, për atë punë edhe gjithmonë tentojmë që në grup me qenë Gjakovës, sepse jemi rritë gjithë me këtë lojtë muzike. Është shumë interesante që ne përveç muzikës Gjakovës që e bëjmë, kemi repertuar mjaft gjërë, si në gjithat qytetet e Kosovës, sidomos edhe në Maqedoni, do më thonë, kemi pas edhe kemi dasma tani në pothuajse në gjithdo qytet në Maqedoni, edhe kudo që jemi e gjejmë vetëm me repertuar dhe gjithë janë të kënaqur me punën tonë. Bukur, këtu desha të ndalem në fakt, sepse di që jeni shumë aktiv në Kosovë në përdasma, po. Me publikun e Maqedonisë, tashmë e mora përgjithë në fakt që jeni të njoftuar. Këtë vit, ku jeni më të kërkuar në cilat vende të Maqedonisë? Në Tetovë. Okej, zakonisht e marim të përgjigje. Po kemi në gjitha qytetet, mirë po në Tetovë është ka kërkesa pak ma dhejnë. Okej, dhe cili është repertuari që kërkojnë tetovarët, me qenë se repertuari juaj që përmendët dhe jo është më te për kosovar, gjakovar? Po, është... Tetovarët e shiojnë edhe muzikën kosovarë, apo? Pa tjetër që po, pa tjetër. Ato dashtë të ceki që shumë shpesh nga ka ndodhë që ne kemi tentu të bëjmë repertuarë më tepër që shë kërkojnë të tovë dhe ata nga ka thonë, pse jo, bëni edhe t'juin, se edhe për ata e kemi thirë. Po si të që tjetë muzika Shqipe është e gjitha e jona, të njësë prej Shqipëris, Maqedonis, Malit, Zid, Kosovës, dhe se cilin kongë që e këndon, ku do që flitet Shqip, gjithmonë, edhe mos nëse se kanë dëgjua atë këngas njëherë, e shijojnë, sepse thjesht po kënojmë Shqip. E vërtit. E rëndësishmë është këndojmë Shqip, për tjerat nuk ka rëndësi as pak. Okej. Shaban, ju sa keni marë pjesë në për organizimet në Maqedoninë e Veriut? Unë pa këndu me Gentianin, ku marë pjesë në Tetovë në këndu, jem konë përmend edhe grupin. Po. Kom këndu një kod gjatë me jetën Qermjanin, edhe kemi marë pjesë në Tetovë. Ishim me një darsëm, edhe për vjenë njën për më tretovë, me gjeshëm më bëhet teji. Teji. Unë shë. Edhe vjerë, i rrudha këshua dhe teji. I ma bërë mu. Edhe i ma tërdu më bised. Edhe kështu, kemi këndu dhe këthena, po tash me gjentin shpesoj të vazhdojmë, të kalojmë mirë.
Njeru ka shkon për mashallah. Po, bukur shumë. Shpresoj që edhe viti tjetër të ketë sa më tepër prenotime themi nga Maqedonia edhe nga vende të tjera. Po meqense nuk duam që sot intervista të jetë shumë ashtu serioze. Valonia nisi me Gjakovarët, unë dua të di cila është batuta më e bukur për Gjakovarët, sepse ka aq shumë batuta lidhje me Gjakovarët. Të gjitha llojeve, po ndalem tek më e bukura, që ju ndjeni krenar me atë batutë, sepse shumica prej tyre janë. A di që batutat asnjëherë nuk më kujtohen, po gjithmonë qeshi me to, e rëndësishmë është që ato batuta Gjakovarët i qesin vetë për veti. Kjo në fakt është më e bukura. Po, po, po. Po, ka atë shumë, nuk më kujtohet. Cila është një nga batutat më të bukura që një Gjakovare ka bë për Gjakovarët? Djema, ma kujtoni në i batut për Gjakovarët? Dini një batut interesante, sepse edhe në shkum kemi shumë Gjakovarët, që që jemi të njëftuar me shumë nga batutat dedikuar. Ndoshta dëgjohet, besoj. Një dy test. Nuk e dhja dëgjohet me këta? Oke. Regjia dëgjohet, ma konfirmonin që fësë jo t'i afre mikrofonin t'ju? Dëgjohet, oke. Oke. Kjo po që është e vërtet. Nuk është ka dëgjohet. Dëgjohet apo nuk dëgjohet? Jo, atë ërshoj mikrofonin, ërshoj mikrofon. Ërshoj miksetin. Oke, ta provoj nga miksetin. Regjia në që fëse... E, tash është të mirë. Ose, ja, ofroj mikrofonin të. Dëgjohet, që? Dale, gjithja përgjithja. Hajt që pjanisi. Oke, mund të afikësh miksetin. Përves për thash që nga... Konsiderojnë një shumë dorë, si lokalista, po jemi edhe pak do shtrëngumë. Jena, të keshë jena, thojnë, se nuk jena, thojnë. Ajo, kursimi o kulturë, thuhet. Që e një rast, për shemë, dhe një qebapturgji poshtë të bo qebapa e mishë, po edhe del njoni prej banesës poshtë, i thotë, ej, na myte me tim, i thotë, pse a dorëtë me të quqë qebapa në alta? Një apëntimi. Ti një djenë. Mos pritë edhe që bau. Ok, në pak jam batuta shumë interesante, sepse tash pak marët që edhe në Shkup kemi shumë Gjakovarë, apo të ardhur, temi me priardje Gjakovarë, kështë që vazhdimisht edhe ne jemi dëgjojmë, vazhdimisht. Edhe kolegë kemi Gjakovarë. Edhe kolegë kemi shumë Gjakovarë. Fatë mirën, po është e kemi Gjakovës, me priardje Gjakovës. Po, ok. Tani, më thoni, me projektet muzikore, pra me klipe, gjitha këto projektet që realisht lançohen në YouTube, si që ndroni, ku janë i me planet e... Përveç se Gentiani sigurisht punon këngë edhe si solo artist, një nga ato këngët e kemi promovuar edhe vitin e kaluar në fakur ishte iftuar, po me grupin kenim plan... Dhe kishtë të bëjë realisht me Dibrën vitin e kaluar që edhe klipi ishte në Dibrën i bëjë edhe gjithka. Për Dibrën. Gentiani, më përmende pak merët një album, është albumi i grupit? Po, është albumi i grupit, po... Për ngutis që ardhëm, albumi është në makinë. Ta shpramu, mi thonë të gjuzë, shikuzë, a kamën si vetëm pak të shkoj dhe në makinë? Vetëm të brezë që vetë amatë. Jo, se do kemi marketing këtë kamën. Po, marketing në nërko do të amatë. Po, atë albume kemi sjellë në fund të vitit, do më thonë për festat e fund të vitit. A i ka qenë projekt i gjithë grupit tonë, edhe a i është projekt i onë i fundit, mirë po tash jam përgatitje për një... E, o gjithë albumin. Oke, mund të marim edhe albumin, ndërkohë drisa, falimderit shumë. Oke, pra qenë ka kjo Gentian Gojani dhe Akord gëzuar 2022. Qenë ka këtu një përmbledhje, po e sho, në qofë se mund të fokusuj edhe regjia që të shojmë edhe albumin. Oke, dhe akord, të kamera tja? Jam të kjo, po e shof, dritën e kuqë, oke. Po shof që keni 16 këngë, një albumi pasur, duket goqa i pasur. Është një album mjaft i pasur, me këngë të bukura shqipe. Mund të vazhdosh Gentian drejtësa, regjia po mund të shumë. Drejtësa shikojnë. Është një album i ndonë në dy pjesë. Pjesa parë është me këngë të vjetra, do të këngë të sofrës, edhe pjesa tjetër është me këngë të gjalla momentet kur hynë nusja në shtëpi. Është gjitha me këngë të nusës. E kemi nda me qëllim këtë në dy pjesë, për shkak që ka shumë njerës që nuk organizojnë dasma edhe duan shtëpit e tyre që momentin kur t'ju vjen nusja, t'ken pak muzik edhe aty janë dikur rrëth 16-17 minuta nëse nuk gaboj me këngë gjitha ritmike që i kushtohen nusës edhe dhëndrit.
Okej, okay, bukur. Gentian, me qenë se përmende nga kërkesat që ju bëjmë për hyrjen e nusës me dhëndrës, se besoj që nusja hajnë vetë. Jo. A është kjo një arsye kyçe që gjithmonë projektet e juaja i bëni sipas kërkesave të dasmorëve? Projektet tona, adisi, nëse një këngëtar nuk tenton që ta kënaqë publikun, atëherë nuk ka bërë asgjë. Une, se cili njeri, se cili këngëtare ka shijin e vetë, stilin e vetë, të këngëve që i pëlqen edhe i këndon, ndoshta vetë me vetë. Mm-hmm. Mirë po, nëse nuk pëlqen nga publiku, atër nuk i bëha zho. Na gjithmonë, nëzirim repertoar, këngët bukra që i pëlqen publiku, por gjithmonë tentojmë që të sjellim edhe këngë të reja, edhe që ta ruajmë traditën tonë, që të mos të harrojmë këngë, sepse ka të shumë këngë bukura shqipe që shumë shpesh harrohen nga gjithë kolegët tonë, edhe ne i sjellim ato, i risjellim, i propunojmë, mm-hmm, edhe i këndojmë prapë që publiku t'i dëgjon prapë. Kjo në fakt është diçka shumë e bukur. Kur po flasim për këngët, mendoj që duam që të kemi sa më tepër atmosferë në studio, kështu që mund të vazhdojmë me performancën e radhës. Tash. Mund të vazhdojmë? Tash. Po këndoj edhe një këngë për Ramazanin. Në rregull. Edhe një herë një përshëndetje për gjithë ata që janë duke agjëruar. Po. Okej, dakord. Nga kënga pastaj do të shkojmë një hapësirë shkurtër publicitare dhe do rikthehemi një pjesë të dytë. Në pjesën e dytë. Përsërim me këngën. Ja. Okej. Do pokmoj për këtu. Okej, okay, në rregull, po, nuk është problem. Mase është vetëm Niko. Gjendë. Feste madhe Ramazanit, mirëse erdhe, o në këtë vend, do ta festojmë të gjithë bajramin, ta boj madetin si qka qe. Feste madhe Ramazanit, mirëse erdhe, o në këtë vend, do ta festojmë të gjithë bajramin, boj madetin si qka qe. Gjerimi, o le t'ju shko. Me beson shmo i përreni, me beso i madhi zot. Besim t'ar u do që jeni, a gjerimi le t'ju shko. Tridhe dit ka Ramazani, këtë din, pëleqe tri, kush ka vajet dhe gjinahet, shkon të valet në gjami. Oh, kush ka vajet dhe gjinahet, shkon të valet në gjami. Se je larg, ti prap je jeta.
kam ke haru, apo të vjen mend për mu. A je e lumtur, ti qysh je kanë me mu. Se kur vjen ata, veshi po vjen me. Nëse jet i larg, pëta ti jet a je. E qka me ba, qka me ba e du me zemër. Kjo dashnia, se zvesh një emër. Qka me ba, qka me ba, oj së qëni në kalli flak. Kjo dashnia, e qka me ba, qka me ba e du me zemër. Kjo dashnia, nuk ka vesh i emër. Qka me ba, qka me ba, oj së qëni në kalli flak. Kjo dashnia, hajde! Kënë qëndruar ullur, a, gjitha ta të cilë përëndjekin, se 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 cilë përëndjekin,
kan mundësinë që të humbin kohën, të çohen, të vallëzojnë, të ngërcejnë. Ke një super atmosferë. Gentian dhe Shaban ishit mrekullueshëm. Faleminderit shumë Flora. Faleminderit. Edhe ju jeni mrekullueshëm të dytë. Faleminderit. Zakonisht këngëtarët ju thonë pjesëmarrësve në dasëm ose në një organizim, pa marrë parasysh se çfarë organizimi është, ju lumshin këmbë. Këtë rast çfarë do të themi këngëtarëve? Ju lum goja. Ju lum goja. Në gojë këllojmë. Pa tjetër. Tani duha të ndalëm pak tek eksperiencat më interesante, ato më çuditshme, sepse në dasma shqiptare mund të ndodhë gjithë shka. Besoj Gentiani këtë edhe në mësë mirë, sepse sigurisht edhe Shabani në dasma që keni marrë pjesë. Ta nisim nga eksperienca më e bukur nga ato dasma që ty Gentian sarë që i mendon, të kujtohet dhe do e daloje qovë për atmosferë, qovë për mënyrën se si e kanë shiu komplet dasmën. Dhe pastaj të ndalëm tek ato eksperiencat më çuditshme, dasmat më çuditshme. Pasi ta thon secilin veçanti, se cila është pjesa më e bukur që e mbajnë mend, unë direkt e kam atë pyetjen për dasmën më, le të themi, negative ose diçka. Po, më çuditshme. Më çuditshme. Okej. Ato kom mand cilën. Cilën? Cilën? Me letër, ajo me letër, okej. Po, jo, në një tjetër, po tash dyja. Po, sa përni do t'i japim lajmet e bukra, pikë s'pari. Po, rëndësishmë është që mbi 95% dasmave shkojnë gjitha mirë, janë gjitha të bukra, disa e me mustafirë ma pak, disa ma tepër. Disa njerës janë që valzojnë ma pak, disa që valzojnë ma tepër. Do t'a veqoj një dasëm që ka qenë në Hotel Emerald në Prishtinë, ku ishin rrëth peshën mistafere dhe ishte në vitin e 2019, po flasë për gjitha dasmat, mirë po ajo ka qenë një dasmë që do të madhë mende dhe kemi postu shumë edhe në YouTube prej sekuenca prej asaj dasme, ka qenë shumë interesanta sepse po thuaj se 490 persona kanë qenë këmë. Edhe për ne ka qenë shumë është knatësie madhe kur publiku në atë mënyrë do më thonë të mirë pretë, po përveç asaj janë edhe vetë njerëz edhe në tipat gjallë që kanë qëtë valzojnë, këndojnë edhe... Besoj edhe mënyra se si ju presin dasmorët, ju jep edhe stimulim që ju edhe më bukur të ata. E vërtet është, në vështërsia jonë ma madhe është kur zakonisht, kur fillon dasma, shumë njerëz janë të ngurrun, do më thonë, e kanë vështërsin që qonë të marrin zemë me dalë me valzu, sepse mendojnë që këjtë po shikojnë, a realisht nuk e shikojnë asë kushtë të cilje ka punën e vetë. Ka pas dasmat bukra mjaftë, është një ko mjaftë e gjatë që jemi gjithë sezonën aktiv, mirë po dhe është sezonës, do të gjatë muajve tjerë kemi ko paskohet dasma, mramje, edhe në shumicën e rasteve kalojmë te për bukra. Tani, po të njëtën pyetje, du dojë t'ja bëja Shabanit, cila është dasma që e mban menta i mësë shumëti, dasma me mirë që e mban menta i, që sa i përmendan dasma, i përmendan. Ka ardhë një periud, kur vetëm ishim pushim gjatë pandemis, edhe... Ose cili është vendi, realisht cili është vendi që e quani më të flakt për dasma, më të... Jë marë dhonë në grupin akord me Gentianit, në veqaj më datën 8 mars, në Mitrovic. Qfarë ishte veçanta e kësaj dasme, sepse... Aja nuk ishte dasëm, ishte... Nuk ishte dasëm, po fest. Ishte 8 mars. E në këtë kushtet të reja, besoj që ka qenë super, me që se tashmo po mundohemi të adaptohemi edhe jetën edhe realitetin. Una që nuk e mëra me dasme, me asim, me Gentin tash të matë këtë dasme. Ka qenë super. Po kem kalu shumë mirë. Pyetja është si vjojmë. Urdëra. Folëm për da eksperiencen më të bukur. Tani, eksperiencen nuk do të themë më negative, po më të sikleq me tuajen, për shembull në një moment ku mund këtë dikur Rusja ose... Si që të cekje dhe Besjani... Diçka me letër pas ka qenë. Po, e fillu në dasmen, në fakt parë se me fillu në dasmen, nërë një letër, pak më vogë se Lauta Malsis, edhe ishte me minuta asë në televizion, se duke qenë prezente për televizionë, e di që shkojnë... E ke fjallën për këtë skenarin që e bëjnë? Për skenarin, ka fjallën, po, që është vështirë edhe në televizion, më përbajtë, ndoshta nga një herë dhe televizioni edhe lajmë të Ivanën, edhe nga tha që e du me minuta gjdo samë në qenë. Do më thonë, me fillu muzika 8.27, për shemull,
pastaj hyrja nusës 8:45, ajo kjo rregull tash unë përmban apo sa i përmban? Sa keni më përmbajt ju, se unë kam të lehtë, unë vetëm me këshyrje aty edhe orën e këshyrje edhe kam të lehtë. E filluam muzikën sepse ajo ishte pjesë e jona, por ku erdh ku anusës 8:45, 8:45, nusja s'ishte gati. Edhe ma mori mendja se kjo çështja e nusës është problematike. Po shumë problematike gjithmonë nuset gjithmonë vënohen sepse është edhe spari, dita më e emocionuar i jetës. Spari ecjen me vello nuk e kanë normale si tjertë, pastaj emocionet e bëjnë të vjetën, kanë stres, kanë gjitha dhe ne kemi përvojë pothuaj se çdo natë me këto edhe e dim që gjithmonë çifti do të vanohet. Por ne ja bëm çefin në gjys dasmës edhe ajo u lodh prej skenarit ta. A di çka vazhdoni vetë? E shkyvi letrën, pa vazhdoni vetë. Nusja e shkyu letrën. Jo, ishte dikush i familjes. Okej, mendova më kaq që nusja. Në vend të lulës ta hedh skenarin. Po gjithmonë dasmat më të mira janë tu po të bo sepse vetëm ashtu ka më shku mirë. Nuk mund është të me orar, me thirë nusën, kur nusëja nuk është gati, për shumë, ose shumë rast e tjera. E kemi pas si grupë edhe një rast mjaftë si kletëshëm në një thim në Zagreb të Kroacis. Ishim dyshim të nisëm i po atë ditë, apo një ditë ma herët. Unë thash, po nisëm i ditë ma herët, sepse është rrugë e gjatë, edhe thuti mandje u zemra. Në qaqak të Serbis nuk presh... Makina? Makina. Jo, makina, jonë, por ishte busa, po që shë i thojnë. Ne i thojnë kombin... Kombi edhe ne i thojnë. Minibus. Minibus. U presh edhe e gjetje i shoferi një mjeshtër, e gjetje një mjeshtër, ishte serb, por ishte i ri. Edhe ndërko filloj mi regullu e sana, në mëndum që ka mi regullu shpejt. Një antar i grupit e pyti, tha më falë, tha edhe sa ku kryjt, tha edhe ja 7-8 orë. Wow! Kështë si duke ta pas kanë dje zemra gentiana, pas ke pas një stikën e fort. Po fati që unesëm një dit ma herët edhe... Kështu që ne mbrim, po mbrim më ngjes datës kur kishim vetëm me performu në Zagreb. Për fatë shkoj mirë se po të njëshim atë ditë dhe të nëndodhë të ajo, ne nuk kishim më mujtë më mbrim. Imaginoje Gentianin duke hyrë në dasëm me zift në për këmish. Këmisha e përvjelur. Jo, për fatë se këmë rëgullu në makinën, po në që të kletë që ishim, sa që për pak kështu bo dhe rashtu. Po dasma si ishte në Zagreb? Me intereson, me qenë se e tregove këtë Tiranë? Nuk ishte dasëm, ishte feste shqiptarve që jetojnë në Zagreb, edhe ishte vërtet shumë bukur, edhe pas gjithasaj lodhi që patëm gjatë rrugës, shkoj shumë mirë. Për ne gjithmonë është vështërsia ma madhe kur udhëtimi. Udhëtimi është vështërsi shumë madhe, sidomos në vendet që në pak matë larta. Edhe në sezon dasmave kemi gjithmonë problem kur është sezon i verorë dhe fluksi i bashkëdhëtarve tanë bashkë me njerës që jetojmë është shumë i madhe dhe gjithmonë du më njësë shumë maherët. Vëse kjo është një nga pjesët më të vështira. Për shumë dhe sot dina njësë shumë maherët dhe prap minutat e fundit jemi bugat. Minutat e fundit, po. Po gjithës e si erdhët në koha, nuk ishte vënesa. Ja, patjetë. Tu regullu, atu përgatitët. Sidomos ekipi kishte hyrë lartë për para nesh. Kishte hyrë lartë, pa i vrejtur ne. Në fakt, ne ishim duke i pritur poshtë me valonin, ndërka që... Kanë hyrë nga hyrëja tjetër. Veqë e kishe njësë atmosferë. Këta nuk kanë faj, po, e ti keni jo që i keni dytë një. Pastaj, ne erdhëm që shikojmë... Pjesa tjetër më interesante ishte se ne erdhëm që shikojmë grupin, Gentiani hyri nga hyrja kryesore, edhe prapa Gentiani se përdo. Të gjithë të takuam nga hyrjet ndryshme. Unë thjesht kam një pyetje të fundit, me qenë se jemi në sekundat e fundit të kontatës në sot. Në ta fuj sekundat e fundit se kemi me këndu. Jo, sekundat e fundit për pjesën e pyetjeve, sepse e dim që e kemi dhe performancën. Më thoj, cila është kënga që ta kërkojnë më shpeshti ta këndosh, ose që a kërkojnë si grup? Edhe që të është bezdis atë shumë që e kërkojnë. Po, kënga Tuman Kuqe ka fillu, është një kohë gatë që nuk kam rame, është një kënga që më bukur,
nuk kam rami, nuk ka dasim që se kërkojnë. Edhe besoj kush e di sa herë mënda vramjes. Haj se nuk son të speak mic. Kur vjen dikush, a bën të mankuqe. Kështu që ka shumë kongë që nuk kemi kam ikë, por rëndësishmë është që jemi mjaft të përgatitur më përtar edhe i dim gjitha. Edhe kjo është më e bukur në fakt e gjithë kësaj. E tani si qëndrojmë me repertuarin, me çfarë do ta përmbyllim sepse ishte vërtet shumë kënaqësi që ju kishim. Unë nuk besova që kaq shpejt do kalonin minutat, kemi arritur në 50 minuta fiks tani, kështu që kemi kohë vetëm edhe për një performancë, duke ju falendruar shumë që u thuat nga Kosova tani sot ekskluzivisht në Pastel. Juve. Dhe jam shumë e sigurt që pas kësaj interviste nuk do i dajni Maqedonisë. Nuk e di pse kam këtë parandjenjë. Faleminderit. Do jeni shumë shpesh pjesë e hangjeve, dasmave, mbrëmjeve të ndryshme. Shumë faleminderit. Ishte shumë kënaqësi, faleminderit Shaban që ishe sot. Jan profesor që na vizitoj shumë shpejt në ndonjë projekt. Me faleminderit shumë që ishi pjesë e fundatës ditës së sotme. Faleminderit. Dhe kënga për sot është Të Mankuqe apo jo? E përmendëm Të Mankuqe. Jo, vetëm na trego sa kemi hapësirë. Sa kemi kohë gazin? 3 minuta. 3 minuta, dakor. 3 minuta një performancë deri në fund. Hajt. Çato. Gjashtëmdhjet jam unë moj, tetëmdhjet je ti. Gjashtëmdhjet jam unë moj, tetëmdhjet je ti. O, te vogël të mora moj, u rritën të di, ama. Te vogël të mora moj, u rritën të di. Qma shton të shurni Rikjo i remalit moj Qma qon të shurni O, të shuruam të dy bash Qyse jena fria ma Të shuruam të dy bash Qyse jena fmi Tym ka zon të shnia jare Tym ka zon të shnia Mi murë me në tenia jare Mi murë me në tenia Tym ka zon të shnia jare Tim ka zën të shnia Mi murmen të mija Jare mi murmen të mija E një gjare, një gjare Kalma një cigare Cigarja s'po më vijet Pa ty s'mun të vijet E një gjare, një gjare Kalma një cigare O cigarja s'po më vijet Pa ty s'mun të vijet Ku po don me në qu, o jare, ku po don me në qu Ty jam të shuru, jare, ty jam të shuru Ku po don me në qu, jare, ku po don me në qu E një gjare, një gjare, kalma një cigare Cigarja s'po më pijet, pa ty s'mu të rijet Një gjare, një gjare Kalma një cigare, o cigarja s'fondijet, dy kamran dashnijet. Dohlat për solat, për solat, ej, rrugës ka të tova, ka të tova, ej. Dohlat për solat, për solat, ej, rrugës ka të tova, ka të tova, ej. Pas një qika, ej Qatë matë mine në shume begeni sa, ej A ti pas një qika, ej Qatë matë